Çfarë po ndodh në këtë moment në prokurorinë e Tiranës? Pak më parë kemi pasur edhe një deklaratë të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotit Gazmend Bardhi, nëse do të bënim një përmbledhje të saj. Po, në fakt, zoti Bardhi foli para mediave pas një deklarimi prej gati 3 orë që ai dha përballë dy prokurorëve, Elisabeta Jemeraj dhe Elio Mazrekaj. Nga ajo që zoti Bardhi deklaroi përballë mediave, u shpreh se kishte dëshmuar përballë dy prokurorëve gjithatë se çfarë kishte ndodhur në 8 janar, duke filluar që nga momenti i fillimit të protestës së dhunshme sipas tij dhe deri tek njoftimi i policisë së shtetit. Sipas zotit Bardhi, policia e shtetit është njoftuar me telefon rreth orës 12:30 minuta dhe një orë pas këtij njoftimi që është bërë nga brenda selisë së Partisë Demokratike përgatitësisht nga vetë zoti Bardhi, forcat e policisë së shtetit dhe të ndryrës së shpejt kanë ndërhyrë për të shpërndar protestuesit që ishin në oborrin e Partisë Demokratike dhe që kishin hyrë në katin e parë duke dhunuar dhe shkatruar pothuajse të gjitha dyert dhe dritaret e katit të parë të selisë së Partisë Demokratike. Mes të tjerë zoti Bardhi vjoj akuzat e ti në fakt nga i zotit Berisha dhe mbështetësve të ti duke deklaruar se ato pra të se çfarë ndodhi në 8 janar autorët e asaj gjithë situatës që u krijua pra, nuk mund të fshihen, sepse si pas ti prokurorët i kanë të gjitha provat dhe të gjitha faktet për t'i nxjerrë përpara drejtësisë të gjithë persona që kërkuan trazirat dhe persona që i shkaktuan trazirat në selinë e Partisë Demokratike. Kjo ishte pak a shumë ajo që zoti Bardhi deklaroi pas deklaratës që dha përballë dy prokurorëve. Tashmë në prokurori për dhënë dëshminë e tij si person që ka dieni mbi ngjarjen e 8 janarit është zoti Basha. Presim në fakt se cila do të jenë deklarimet e zotit Basha, edhe pse si person kyç ose me dieni më të madhe rreth dinamikave të ngjarjeve si jashtë ashtu dhe brenda selisë Partisë Demokratike është cilësuar zoti Gazmend Bardhi, që është dhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike. Bardhit do të rilidhemi nëse do të ketë një prononcim për mediat të zotit Lulzim Basha. Faleminderit për informacionin.